Что будем-то? Aș zic eu, răpist, răpist. Aș dicca, apo aș răpist. Aș dicca, apo aș răpist, aș răpist. Do gjeri emrin răpistit. Kozma Dushi. Aș njohë shumë, aș më njohëri, më qarë. Stres, stresi. Më njohër se stresi, edhe më njohër se stresi. Pa. Noizi. Noizi. Gjetëm, bravo. E o gjatë qafë dhe një. Të tjetërë nuk disi dhe e bëj. Nuk disi të bëj. Futja kotë. Êshtë e vështirë? Êshtë e vështirë? E fatin, është e vështirë? Êshtë pak. Qa, zvaranik? Jo. Hajdut, shpijash, që vjen për tokë. Qa është? Êshtë diçka që ecën. A ecën këj person është? Jo, nuk është person. Êshtë person. Nuk është person. Ha, qërë? Unë, unë person jam. Nuk është person. A, nuk është person. E morave, ecën pra. Po. Êshtë kafsh. Kafsh, po, dako, kafsh. Po. A një si ta bëj kafshën unë? Po lëshoj një tingull, një tingull lëshojt kafshës. Ja, më këtë di si e ka tingull në kafshë. Marej po, qa është, mon? Qarë është? Panter. Panter? Po si mund jetë panter, shiko qik panter. Panter. Pantera. Pantera, misë më të gjenia. Panter. Si mund të ashtë tingull është të panter, ma bëta? Po ku dhjo, ma? Po e një matë, se ku dhjo në gjithë. Po e të në tu e, shka shka më... Kë e para. Atere, e para është... Na. E kuptove, kuptove. E gjete? E gjete. Qa është? Spermatozoidë. Iku, e para, iku. Në shdo të e dy. Nuk di unë t'i bëj këto dy tjera.